Kurbi Pepsi. Și eu në maximum. Nuk do të bëjt të duke është më mirë, dhe nuk do të abajsh do ditë me dje. Më falni, por ka shije fantastike, dhe vetëm kjo ka rëndësi. Prandaj, I njëro zhurmat dhe ndesh shijen tënde. Fito me Pepsi, gjej kodin në kapak, regjistrohu në webfaqe dhe fito shmime të më dha. Kurbi Pepsi, shijoja në maksimum. Nuk do të bëjt të duke është më mirë, dhe nuk do të abajsh do ditë me dje. Më falni, por ka shije fantastike, dhe vetëm kjo ka rëndësi. Prandaj, I njëro zhurmat dhe ndesh shijen tënde. Fito me Pepsi, gjej kodin në kapak, regjistrohu në webfaqe dhe fito shmime të më dha.